Na kam ataj shumë, se kam gjumë televizor, jesë këna hongre. Se shef televizor, mos shif televizor. Nuk shumë të televizor. Mos shif televizor. A i bo fire. Televizor i është tërmeti, kur ikën tërmeti. Gjallë. Kjo është Aja. Gjallë. Ka dash zotë. Tani jeni me probleme me shpinë. Me probleme, me probleme të ndore. Po ku i shef Robi vetë, është ma mirë. Kështu si është situatë. Shumë mirë për si bashkia, si punojësit, gjithë dashur. Me ushime në regullë. Kanë të pru. Me dyshek, me gjithën. Ja, janë në aty prapë. Erdha se qas t'i gjova për të shumë. Jo, as i gjo s'ho e përtet. I kanë prerë ato që kemi thënë. I kanë prerë. Në stafi bashkisë. I kanë prerë ato që kemi thënë. Se kemi dhe videot originale që... Këtu janë stafi që nga fillimi deri në fund kanë ndete dhe jashtë, dhe kemi ardhe dhe këtu duke shërbi 24-24. Shpresojmë që t'jenë të gjithë në regull, po akomodojmë akoma. Dhe më thonë... Tërmet po, kazan po, po s'kemi që bërë. Nëma. Je vulletar? Bravo. Po ti? Vulletar. Vulletar nga Tetova, ajde të përqafoj që. Kur ka ardhë? Në gjësë. Nga Tetova. Një student? Gjimnazist. Faleminderit shumë. Jemi këtu me ju, po ju. Shumë faleminderit. Edhe ti? Njëjtë dhomë nga Tetova. Nga Tetova. Gimnazist. Shumë faleminderit. Edhe psikologja nga Tetova. Shumë faleminderit. Bëjmë dhe organizimin nga Tetova. Ty s'po të përqafoj se jam shumë do gol për ty. Mirë? Gjimë nga shtiri. Si du më të vërë aty? Si psikologe? Nuk kam pishof, njët janë, mendoj, në nivel, nuk është, mendoj, trauma është e dukshme, po
mundohemi me lojra, me gjëra të atë e kalojnë. Për fëmijët? Për fëmijët, për fëmijët, kanë e fokusuar të fëmijët më shumë. Po këta të që shërbejnë këtu, mirë, në rrëdhë shërbejnë? Është mos e në nivel për bëndin tim. Ashtu, ha? Po pse më më nga shqetsojnë shumë një, po përbohet në ami shia, jo s'ka ushqim, jo s'ka në... Ne kemi shpërnda ushqimin në gjithë, s'ka bjë dhe te përbohet. Në thënë ka të tre orë që jemi këtu dhe shohëm që ushqimi është më zemi aftusha. Është edhe i lënë anë atë përbohet që... Në le ka dhe në te. E që benën këtë mi letë në rena, e lutën menë që të letë në rena. E lutën menë që kapë një e bojë një mi. Mirë se erë dhe zotë i për një për 3 mësë dush. 3 mësë dush. Jo, në plakë, në rëllon. Jo, në plakë, anë shtarë për të rëllon. Po ti plakë nuk i erë, ti plakë jam unë, jam vetë. E dyta, ti dhe unë e dimë. Po, e gdima. Qa tjetë e shkrujt me... Ajo, nga zotë. Kur të vjen nga zotë, është si tjetë e shkrujt me. Po, s'ka, nga zotë. Kur vjen nga robi, është... Dora e mrapsh për thejë. Ba, është to. Shukër e rëndësi ka gjeni mirë, jemi shnetë. Jo, aqë mirë edhe ju bravo, ju që. Sapo erda nga Durrësi. Jo, e dim, atë e sa kemi pa në televizor, të mi si aqë. Të mos shikë televizor, sa më që merë me shë televizor, më lydu me shë. Ba, nëse të. Televizori është tërmeti i kohës paqes. Po. Të mos shifin të. Të ne e të. Ka dhe përgjërjesë një sa erda, pakërinderit, ndërruar. Ka mundësi të asë fjallë, sepse kemi edhe si këtë, po kur shfryhemi, ndjehemi mirë. Shfryhemi unë për këtë kamarë. Mirë sa erdhe në pralinë të atë, ne ndjehemi shumë mirë, sepse ty të kemi kokën, ne këtë ti për ne edhe ne për ju. Falë Gjiburi, kjo është që aksion të një. Ka bo një angazhim maksimal, dhe të gjithë shtapin drejtu si kapi, me shëndetësime, ushqime, me gjithë dhe bravërë, lumë ne që kemi këtë jarë. Në përmjet jush një kosi. A i dhe unë bëndë të tyren. Në përmjet jush, falimlejt jush, përën të të kërkojë e tishtë lutëm. Nëse është mundur, nëse është mundur. Unë kam një banes, është bërë në vitin 1956, është banes ruse. Individuale, apo palat? Ja, është palat. 56. Po, është bërë për ato sovjetikë të bishë në atë kohë. Po një të kishtë alë djetë. Mi po, unë jam bodrum. Ne në atë kohë nga kanë falë, ishë partia që ishë në atë kohë nga kanë falë. Ta shë e kam rruër në kërritë dhe merit e të gjithë. Unë kam i tu kërë. Mund si vetë orë në zemë, si gjithë po bëshita, i vetë për mund të qënë ti, se nuk jo me mjësë të tjerët. Ti ka halë se duke qenë bëdrumë nuk do të numërojmë. Jo, nuk e kamë, jo fare, nuk shru shqipë për jasë i vdikja unë. Jo, jo, jo. Por, kam fmitë. Jo, jo, ti ka halë se do numërojmë vetëm 4 si, për jo. Absolutisht. Do të numërojmë vetë ty edhe do t'i bëjmë njërë si shduhet. Jo, lutëm, dhe një dorë. Palati ka morë fund palati? Jo, ja, dinë të shokë, da kanë shëmë bodë. Kam shikë. Jo, palati ka morë fund atë? Momentalisht nuk kemi pa dhe unë inxinjer më specializuar për te punë. Ajo si falë që kanë... Më një gjopë. Gjithë e kanë nga truk të pjesë. Si ka lejmë këtë punë... Normal, mëse normal. Mëse normal e ashtë. Ti ke shumë drejtë se në botë drumë të utunë atje është në. Por, zduhet me pa palatin ne, do të shovin specialistët. Po, por më falë. Po i sjetim nga gjithë bota specialistët që da bëjmë këtë punë shpejt. Komi për më të rëmër gjithë shka. Se me kërku durim këtu, është e vështirë me gjithë se normal njerëzit të kanë humbur ju. Por, po na thanë specialistët që pallati nuk bëhet më, ne do e prishim dhe i gjem shtëpi. Atëherë, më fal. Jo, do t'ju gjem shtëpi. Të lutem zoti kryeminist. Ajo banes, ajo banes. Mos më sqaro më për këtë. Jo, është po, e falur e ka dalë, është jashtë sistemit. Po, për prit do të thon specialistët. E kanë thonë atë tjetri kanë është e falur, ne na kanë fal. Unë ka pagu 35000 lekë vjetër për banes, për ta valizuar. Do të na e thon specialistët. Normal. Po na thanë është e marrume. Ne do ta prishim. Me kjo dhe faleminderit. Edhe do të sistemojmë ty dhe ti. Por të lutem, nuk bëhet më herë. Sa kush jo? Do i çik durim. Në mos e normale, mos e normale, të pasën kalojnë ta skijet. Je shumë i mirë. Faleminderit, respekte. Po rrim këmbë. Respekte, respekte. Hajde. Si e zotë për ministër? Më shnat. Mirë. Kemi një gjokë? Mirë? Ka i lajmë të mirë. Kena një mu vedhëm të shpia, se këtu e nga të te për të knaqë. Lajmë të mirë për? Me në një mu që e shpia të këndalë. Po, si thu, do dorojmë pak? Do dorojmë, që vetëm lajmin të kemi të një. Po, do t'i bëjmë gjitha, po vetëm durim. Rofshe, falim nërë shumë. Se këshu... Se tendën e ngrejmë për i natë, shpijat nuk ngrejmë për i natë. Jo. Vëtëm në animoni. Po ta qërën da. Oke, që e natë të nash, kam të lujtë, se lëmaj. Tu li me qiku në rëpese, të rri dhe unë i qiku ullë, se ngella në kom. Ta shti, ta shti. Një sekundë dhe. Ta shti, kush ka ardhe në Kosova? Ne. Kur kene ardhe? Sot. Shumë falim dhe. Shumë falim dhe.
e çmoj shumë. E çmoj shumë. Si duket gjendja? Psikologjike? Sot kemi fillu vetëm me aktivitete, pasi kemi marrë, kemi fillu me vazhdu me fit aktivitete, në që me shvendosë mendin edhe me qenë ma kreative. Nëse aktivizojmë fëmijët, puna me të rriturit do jetë pastaj më e lehtë. Tashi unë nuk di me këtë. Po do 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 tash do ta kënaqim çim Xhamadanin via via. E dini ju Xhamadanin via via se kemi sa. Ha? E dini? Dini Xhamadanin via via. Do të mësoj dil tu ti afër shoqes tale këtu. Na është ide. Tash kush do ta bëj mësimin? Do e bësh ti mësimin apo do e bëj ajo? Unë të më mirë shumë më të gjithë të gafi. Adhe bashkë, no. Hajde. Hajde. Gati në tash. Qama doni via, via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qiftelia, osa e madhe, o Shqipria. Qama doni via, via, është Kosova, është Shqipria. Resi zemër qiftelia, osa e madhe, është Shqipnia. Bravo, bravo, bravo. Shqipria është e madhe, tani duhet durim e madhe. Duhet durim e madhe. Ne do shohim situatën e shtëpive, do bëjmë analizën. Pallatet që nuk banohen më do prishen dhe do t'ju çojmë nëpër shtëpia më të mira se ato që kishit, por me kusht, me durim. Ha? Se i thash tani, tendon. Po se di Roma. Jo. Sa malet jo inshallah dhe kaq sa porroj edhe. Shumë faleminderit. Po tash do si la korodën. E korodën. Ne ta lexojmë këtë libër unë vetë. Rosila. Oh, jemi. Ah, okay, kot. Duhet të hikim nga shi në... Kelaqë nuk i? Jo, të shi dikim në Bukq, Bukq. Dhe sa vetë në Kosovë. Jam gazetare Batonagjia. Je gazetare Barmikut Populli Batonagjia. Mos u mërzit. Mos u mërzit, shu jemi ne. Jemi armiq në kohë paqe dhe jemi... Miq. Heroj në kohë lufte. Ishte klasik dhe mirë. Ahí va.